Kryeministri i vendit Edi Rama e ka materializuar premtimin që ju dha gazetarëve që e shoqërua në një samit në Shkup në 22 janar për të sjellë për herë të parë në Tiranë presidentin Ukrainas Volodymyr Zelenski. Ardhja e Zelenskit në kryeqytetin shqiptar në 28 shkurt shihet si kthimi vizitës së Ramës në Kiev me 15 qershor 2022 së bashku me kryeministrin atëhershëm të Malit të Zi Dritan Abazovic. Samiti për Ukrainën synon që të koordinojnë mbështetjen e Perëndimit në vijim për këtë shtet që po përballet me agresionin e paprovokuar rus dy vite më parë në 24 shkurt 2022. Paralelisht me samitin për Ukrainën do zhvillohet edhe takimi tjetër i liderëve të rajonit ton me përfaqësues Bashkimit Evropian për planin e rritjes ekonomike dhe për të përshpejtuar antarësimin në këtë organizat si dhe sfidat e sigurisë. Brukseli ka vënë paraprakisht si afat për antarësimin e Ukrainës dhe shteteve ballkanike në Bashkimin Evropian vitin 2030, gjë e cila do të shënonte zjerimin e dytë më të madh të organizatës që nga viti 2004, kur asaj u bashkuan 10 shtete ish-komuniste të Europës Qendrore dhe shtetet baltike. Vetë kryeministri Rama deklaroi në Shkup se shtetet ballkanike mund të mësojnë nga reformat antikorrupsion të Ukrainës që po realizohen në kushtet e luftës. Shqipëria, sikurse dhe vendet e tjera të rajonit dhe me përjashtim të Serbisë, ka vendosur sanksione ndaj Rusisë për shkak të pushtimit të Ukrainës dhe ka ofruar mbështetje financiare për Kievin. Disa muaj më parë, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski i ka akorduar kryeministrit shqiptar Edi Rama urdhrin e princit Jaroslav i Urti, shkalla e parë për kontributin e rëndësishëm personal në forcimin e bashkëpunimit ndërshtetëror, mbështetjen e sovranitetit shtetëror dhe integritetit territorial të Ukrainës. Që prej nisjes të konfliktit në Ukrainë në 24 shkurt 2022, Shqipëria është rreshtuar në mbështetjet e përpjekjeve të saj për rezistencën ndaj agresionit të Rus. Edhe gjatë mandatit dyvjeçar në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, Shqipëria u rreshtua në krah të Kievit. Në shtator të këtij viti, Shqipëria organizoi dhe një seancë të posaçme për Ukrainën, ku ftua të flasë dhe presidenti Zelensky pavarësisht kundërshtimeve të Rusisë, ndërsa në qershor të vitit 2022, Shqipëria akordoi 1 milion euro në ndihmë të rindërtimit të Ukrainës. Vizita e Zelensky do të pasojë atë të sekretarit të shtetit Antony Blinken pas dy ditësh në Tiranë, ku çështjet e sigurisë do të jenë edhe në qendër të takimeve të tij.